do të flasim në vijim, teksa në studio, me kënaqësi, prezantoj që më bashkohet Roland Zili, kryeredaktor në Vision Plus. Faleminderit zoti Zili që jeni këtu me ne. Faleminderit ju. Po ju drejtohem në shumës për respekt të viteve që mbani mbi supe. Faleminderit. Si pikë të parë dua të ndalemi tek takimi i dieshëm që kryeministri pati në qytetin e Shkodrës me të përzgjedhurit qytetarët numër 1 të gjithë secilit prej bashkive, cila është ajo që nuk mundëm të shihnim në plan të parë në një qytet të lyër tani më me lejlane socialistëve. Shkodra është një bast i radhës i kryeministrit Edi Rama dhe i qeverisë socialiste. Si i till, Rama është i angazhuar 100% që ta fitoj këtë bast. Cili është basti? Pasi mori bashkin për herë të parë pas mbi 3 dekadash që drejtohej nga Edjatha, kryeministri Rama dhe PS-s i duhet që të vërë gjurmën e saj, të tij dhe të saj, pra të vetën personale dhe të PS-s si qeverisje, në qytetin kryesor të veriut të vendit që është Shkodra. Shkodra praktikisht ka qenë thuajse e mënjanuar gjatë gjithë këtyre viteve. Neve e kemi parë, përfaqësimi i Shkodrës në politik ka qenë i vakët. Nga pikpamja ekonomike Shkodra nuk ishte një pol tërheqës, nga pikpamja sociale gjithashtu ishte le të themi një qytet i lënë mënjan. Më së shumti nga Shkodra kemi dëgjuar lajme që lidhen me kriminalitetin, me bandat, me kontrollin e të krimit të organizuar, me problemet kufitare, me hashashin, me turizmin i cili praktikisht ishte në agoni. Pra ishte një zonë e cila vuante, le të themi, harresën. Çfarë ndodhi? Menjëherë pasi kryeministri bëri gjithçka me aleancat politike dhe jo vetëm që ta merrte Shkodrën dhe e mori, synimi i tij është që ta shndërrojë Shkodrën në polin e dytë zhvillimor të veriut të vendit. Dhe të gjitha projektet, të gjitha deklaratat, të gjitha investimet që janë parashikuar synojnë këtë gjë. Kështu që ajo që neve nuk pam dje ishte në një farë mënyre hapi i radhës ose angazhimi i radhës i kryeministrit për ta në vijim të finalizimit të idesë e ti për të fituar bastin e ti me Shkodrën. Për ta kthyer atë nga një kryeqendër të veriut të lënë harres, pra në një kryeqendër të veriut që i paraprin zhvillim të gjithë zonës malore të vendit. Gjithashtu, ajo që donte të përcjellë zoti Rama atje është edhe një bast tjetër politik, përveç se ekonomik, pra përveç se zhvillimor. Basti politik është të mbaj, pra të fitoj realisht, do të thonë, mbështetjen e qytetarëve shkodranë, të cilët ndër dekada kanë vijuar me besnikëri të djathtën. A do t'i arrijë zoti Rama që ta mbaj, le të themi, këtë trend të ri të besimit që krijon Shkodra dhe jo vetëm tek e majta? Kështu që ky është basti i dytë politik, pra vazhdimësia e të majtës si trashëgimi politike që vjen e rritet në kryeqendrën e veriut. Basti i tretë është ajo që quhet e pamundur deri, quhet e pamundur deri dje, që ishte domethënë bashkëpunimi me të djathtën. Praktikisht në Shkodër, si ku do në faktër jo në duhet thënë, më thënë që PS-a dhe PD-ja ose e majta dhe djatha kanë patur vazhdimisht konflikte mes tyre. Por në Shkodër kjo debati ka qenë dhe më i thekshëm, më i fort, më me ngjyra, më i ndezur. Në këtë kuptim, do më thënë, zotit Rama i duaj, do më thënë që t'jepte të përcjellë dhe një mesazh që PS-ja ditë bashkëpunoj me të djathtën, do më thënë, në të gjitha nivellet. Jo më kot, a i zgjodhi që mbledhjen me kryetarët e bashkive, me ministrat e kabinetit dhe me drejtues të agjencive të ndryshme ta zhvillonte në Shkodër dhe jo në një qytet tjetër. Pra, i dha rëndësinë e duhur nga ana simbolike, domethënë ai përcolli mesazhin që është Shkodra ajo e cila tashmë duhet i paraprit, domethënë zhvillimeve të pushtetit vendor. Do të bëhet shembull, domethënë një pararoj e zhvillimit të bashkive. Po përballë këtyre 3-4 mesazhet kryesore dhe që përcolli domethënë takimi i dieshëm. E drejt, nuk munguan gjithashtu dhe reagimet. Personi që ishte qytetari numër 1 i Shkodrës për një vit e gjysmë gati, Bars Pahia, reagoi nëpërmjet rrjeteve sociale duke i kurtuar kryeministrit dhe të majtëve që pavarësisht se erdhën me premtime të shumta për ta marrë qytetin, nuk mbajtën asgjë. Kësisoj, ai thekson që taksat janë rritur për qytetarët, janë rritur ato të shfrytëzimit të hapësirave publike, është rritur taksa e ndërtimit dhe një sër të tjerash. Pra, sot, kur ka kaluar gati një vit, gjysmë viti, që t'jemi korrekt, a mund të themi se shkodranët kanë bërë zgjedhjen e duhur më në fund?
Opozita do bëjë detyrën e saj, nuk duhet habitemi të surprizohemi që zoti Spahia do të ka këtë lloj artikulimi që flet për një përkeqësim të gjendjes së qeverisë vendore në Shkodër. Megjithatë, un mund të ndaj një qendrim pak më ndryshe. Pse? Çdo qytet i madh, çdo kryeqendër, le të themi, qoftë Shqipërinë e Mesme, qoftë Shqipërinë e Veriut, qoftë Shqipërinë e Jugut, ndërtohet mbi bazën e ekonomisë. Nuk mundet të ndërtohet ekonomia pa patur një qytet më të bukur, më të pastër, më të sistemuar, me rrugë më të mira, me më shumë gjelbrim, me ambient më tërheqës, me aktivitete të cilat tërheqin turistët, pa patur taksim, një nivel taksimi të drejtë. Nuk është problemi taksa, Rion. Problemi është si përdoret taksa. Nuk janë problem tarifat vendore, problemi është si shkojnë ato për kthenë në shërbime. Dhe ky është problemi. Do jam i bindur të mëndë që qytetarët shkodranë, ashtu se dhe në Tiranë, apo dikush tjetër në Vlorë, apo në Sarandë, apo në Korçë, nuk e ka problem pagesën, se sa ka problem çfarë bëhet me shërbimin që prodhon kjo pagesë e tia. Kështu që në këtë kontekst, edhe zoti Beci, po edhe qeverisja qendrore, pra edhe zoti Rama si frym, i ka dhënë atij të gjithë, le të themi, hapësirën që ai ta sendërtoj të gjitha ta ardhura, domethënë që prodhon qyteti, në ekonomi, në zhvillim, në turizëm. Në fund të ditës, qytetarëve u intereson që ta kenë qytetin e tyre më të jetueshëm dhe më të mirë. A ishte e drejtë zgjedhja që bën qytetarët, thotë juve? Kjo është zgjedhje politike. Praktikisht qytetarët, domethënë, nuk është tabu që një qytet të ketë të majtën në pushtet, apo të djathën në pushtet, apo edhe dikë tjetër. Ne kemi patur rast, për shembull, në Shkodër, që pushteti nuk e ka patur PD-ja. E ka patur Lëvizja Djath, e bazuar me legalitetin, mos gaboj, vitin më përpara. Kështu që në lojën politike janë të njohura, domethënë, edhe aleancat politike, edhe bashkëpunimet, edhe le të themi fuqit politike që përcjellin korrente të ndryshme dhe forcave politike që në fund fare, domethënë, finalizohen me marrjen e pushtetit. Kështu që nuk është tabu që Shkodrën do ta marrin të majtët. A ishte kjo zgjidhje e drejtë apo jo, kjo do provohet, për arsye sepse në fund të ditës vota në fillim fare është një zgjedhje me besim. Pra është vot që e atashohet besimi. Ti voton dhe beson, domethënë, që ai do të zbatojë programin që ka. Në qoftë se ky besim thyhet në fund të mandatit, praktikisht qytetarët kanë drejt votojnë kundër ose ta anashkalojnë apo nuk e di domosht çfarë mund të bëjnë. Megjithatë, a mund të vërejmë në një përkushtim? Pra, duhet parë kësa fjalën, nëse zgjidhja e tyre është vërtet e drejtë apo jo, por ama një gjë është e saktë që për 3 dekada qytetarët e kishin provuar të djathën pushtet. A ka përkushtim maksimal nga qeveria për Shkodrën? Shohim ky takim u bën në Shkodër. Rama e ka vizituar për karnavalet, e ka vizituar për festat e fund vitit, ka qenë atje i pranishëm, sidomos për karnavalet, menjëherë sapo erdhi nga panajiri i turizmit që mbahej në Madrid. Domosdoshmërisht Shkodra një flamur të cilin do ta zëvendësojnë nga blu në lela për t'i dhënë shembull edhe ndoshta kryetarëve të bashkive të tjera të djathta që ishin pranishëm dje në atë takim. Unë e përmenda pak më parë në hyrje që një nga bastet e Ramës është basti e politik, pra që fitoren politike në bashkinë e Shkodrës ai do që ta zgjasi në kohë, pra që të lërë një trashëgimi të plot pozitive dhe të suksesshme politike të të majtës në qytet. Ka një bast ekonomik, pra që Shkodra të kthehet në një qytet që tjetë lokomotiv e zhvillimit pas 3 dekadësh lënje në harres, ose le themi me pamundësi, me dobësi, për të qenë në rangun e qyteteve të ngjashme, siç është Korça për shembull që është bërë kryeqendër e turizmit, sidomos në dimër, apo Vlora që tërheq pafund turist gjatë verës, apo Saranda e cila është domethënë një nga polet më zhvillimore të vendit në vitet e fundit e kështu me radhë. Pra, ky është basti që ka vënë Rama si kundër përmenda dhe padyshim që zoti Rama e ka vendosur në fokus Shkodrën. Më lejoni të përmend një nga projektet më të mëdha që është rijetëzimi i pjesës së parë, domethënë të hyrjes së Shkodrës, nëse e ke parasysh, atë që në Shkodrë me siguri, që është Kalaja e Rozafës, është Lumi Buna ku bashkohet me Drinin, dhe hyrja e qytetit, domethënë, dhe e gjithë ajo zonë po merr jetë përmes një projekti që në mos gaboj po zbatohet nga bashkia në bashkëpunim me Fondin Shqiptar të Zhvillimit dhe me donatorë të tjerë. Shikorion, të jetosh në Shkodër, një qytet i cili ka një natyrë spektakolare, që ka një liqen, që ka dy lumenj, që ka fusha me gjelbrim, që ka Alpet, po të ulesh për shembull ti në Shirok, të pishin kafe, për ballë ke Alpet, domethënë shikon dëbor. Edhe nëse ti para, domethënë ke le të themi një kafe dhe po shijon diellin e Drekës, për ballë ke Alpet. Domethënë ka një natyrë fantastike, aty gjen të gjitha. Është një zonë unike sa i përket klimës, domethënë dhe natyrës. Kështu që kjo zonë praktikisht ka nevojë të zhvillohet.
ky projekt i shërben pikërisht kësaj gjëje, domethënë që ti domun të japësh një lloj jete tjetër qytetit. Po nuk është vetëm kjo, ëh, është ne kemi parë më herët plane të zbatuara nga le të themi vizioni që ka zoti Rama, për mua që është shumë pozitiv, ai që ka të bëjë me rilindjen urbane të qyteteve. Domethënë, ne shkonim dikur në një qytet të humbur dhe ishte një katastrofë vërtet, domethënë një qendra të bastarduara, me sheshe të prishura, pa gjelbrim, pa ndriçim, pa jetë, pa njerëz. Ndërsa sot neve kemi qendra qytetësh të cilat janë vitale, janë të bukura, janë të domethënë tërheqëse, ku zhvillohet ekonomia, ekonomia lokale, ku njerëzit domethënë qarkullojnë më shumë dhe ndihet secili qytetar në qytetin e vet, pa patur nevojë të vinë në Tiranë të ndihet qytetar apo në Shkodër apo në Korçë. Kështu që edhe Shkodra domethënë është në këtë rrugtim të transformimit. Nëse e keni vënë edhe së fundmi, ka nisur edhe një projekt tjetër për rregullimin e fasadave. Kështu që edhe kjo i shërben. Mbani mend për shembull Fierin si ka qenë? Nuk kanë qenë për shumë në vite 94-95 në Fier, dhe më dhe sot shkosh për shumë pas 25-30 vitesh në Fier, dhe më nështë nata me ditë, nuk e një do të qytetin. Por duhet kesh memorje për të kuptuar diferencen. Për të bërë krasimin. Tani do të thuash të rion, a janë bërë këto me projekte që kanë qenë korruptiva apo jo? Kjo është një çështje tjetër. Ndoshta nuk është ky momenti të diskutojmë nëse kanë patur janë harxuar më shumë para se sa duheshin, ka patur korrupsion në këto projekte apo jo. Këtë po ja lëm një momenti të dytë, ajo që po flasim ka të bëjë vetëm me vizionin e zhvillimit. Pra Shkodra e meriton që të jetë një qytet që t'i vendosi t'i maksimalizoj burimet e saj natyrore dhe njerëzore. Megjithatë në takimin e dieshëm teksa kishte përballë të majt e të djathtë që këta të fundit në sajtë e deklaratave që dhan më njëherë pas takimit u shprehen që u ndjen komod, duke që kishte një frymë bashkëpunimi. Një të tillë nuk e ka me një person, i cili me sa duket është bërë një dhimbje edhe për kryeministrin, por mbi të gjitha edhe për Shqipërinë në sytë e Evropës, që ka të bëjë me çështjen Beleri. Kryeministri nuk ka dashur të japë një përgjigje teksa u pyet nga gazetarët në konferencën fill pas takimit, duke thënë që do jetë apelja që do jetë jap fjalën e fundit dhe pastaj mund të flasë. Beleri është një njeri politik, pra është një fasad politike, apo ka një problem si individ që po e shqetson kryeministri? Mendoj që mund të jetë një ndërthurje e të dyjave, jo, për arsye se Himara është një qytet shumë i rëndësishëm për jo thjesht politik, domethënë për të marrë një bashki. Nuk bëhet fjalë këtu që pse ja donte të merrte një bashki më shumë në aradhën e bashkive që i mori domethënë me lehtësi domethënë në zgjedhjet e 14 majit vjet. Kështu që këtu nuk bëhet fjalë fare për të marrë një numër bashkie. Pra morëm 24, do bëjmë dhe një dojë mos 25. Nuk është ky problemi. Problemi i Himarës është që Himara është një bashki shumë e rëndësishme, thelpsore për të ardhmen e zhvillimit të gjithë bregdetit jonian, nga qafë Llogaras, deri poshtë në Konispol, pra në Ksamile deri në Konispol, Himara, do më thënë, është ajo që mbartë të ardhmen e turizmi, do më thënë, elitar që do zhvillohet në vitet e arshme. Kështu që, aji që kontrolon Himarën, kontrolon direkt dhe indirekt të gjithë, domethënë, zhvillimet, projektet zhvillimore të zonës. Kështu që zoti Trama i duhej dojë mos që ta merrte bashkinë e Himarës edhe me këtë synim, për të mos qenë ajo pengesë në projektet e mëdha zhvillimore, bëhet fjalë për 10-ra, 100-ra milion euro që janë hedhur, po hidhen dhe do të hidhen në vijimësi në të gjithë bregdetin jonian. Një nga më të çakmore dhe nga më të bukurit në botë. E dyta. Zoti Rama e humbi bashkinë e Himarës. Apo synon ai që ta mbaj bashkinë e Himarës përmes tik truku ligjor? Nuk po them që ai e organizoi këtë lloj truku ligjor, domethënë policor, hetimor për të mbajtur bashkinë e Himarës. Për arsye sepse në çdo rast aty mund të ribëhen zgjedhjet dhe qasja politike, domethënë ndoshta edhe mund të jetë e njëjta, pra mund të rikonfirmohet zoti Beleri apo një Beler i dytë, le të themi, nëse do kishim zgjedhje të reja. Kështu që ky është një bast i cili mbart shumë pikpyetje, aq më tepër sot kur gjendja është agravuar, ku ne kemi një krizë në marrëdhëniet me Athinën zyrtare dhe me forcat e tjera politike, domethënë të cilat po shikojnë që këtu ka një qasje shumë të madhe të pushtetit qendror për ta çuar deri në fund Belerin përpara drejtësisë. Ju thot Beleri është një fasadë apo është një problem që ka dhe është një individ që ka probleme.
Është një problem për zotin Beleri vet, për arsye sepse ai emri i tij lidhet me disa ngjarje, sikundër e dim, domethënë që lidhen me masakrën e Peshkopis dhe më tej, domethënë me agresionin ndaj simboleve tona kombëtare kështu më radh. Pra vet zoti Beleri përfaqëson një individ problematik, le themi, pasi në të kaluarën ai ka patur disa marrëdhënie jo të mira me drejtsinë. Megjithatë, ai domethënë ka qenë i lirë të kandidonte sepse certifikata e tij ishte e pastër dhe ai u zgjodh për të kandiduar. Ai ishte ky kandidati më i mirë për të djathtën në Himar. Këtu le të ndalemi pak sepse PD-ja domethënë dhe PBDN-ja zotë Dule ndoshta mund të kishin gjetur një person me më pak background problematik për ta sjellë si kandidaturë dhe ndoshta gjithë kjo gjë mund të ishte shmangur nëse do të ishte një kandidat tjetër. Pra, ka njerëz që kanë sensibilitete kombëtare, Erion, të cilat nuk mundet dot të fashiten, nuk mundet dot të fshihen. Kur ti u thua që ke kandidat Belerin, sepse zoti Beleri sado që mund të jetë le të themi sot i pastër për të garuar në zgjedhje, ai mbart hije në një njeriu i cili ka qenë problematik në raport me Shqipërinë dhe me simbolet tona kombëtare. Apo dhe më tej akoma, domethënë me hijet e dyshimit si implikuar në këto ngjarje të Peshkopisë. Po kjo ndoshta ka një tjetër nën çështje. Duke marr parasysh këtë përgjigje që ju dhat, Beleri, një individ me probleme në memorien e atyre të paktën që janë ato vise. Ishte, dhe jo vetëm, ishte pikërisht ky personi që i duhej opozitës, pra e shihnin ata si asin e vetëm që mund të fitonte mbi Jorgun, apo ishte i vetmi që mund të kandidonte? Jo, nuk ishte i vetmi që mund të kandidonte, pra mund të gjendej një tjetër person, PD në bashkëpunim me PBDN-n dhe me Omonjan, për ta sjellë si kandidat në garë. Fakti që sollën dhe zgjodhën zotin Beleri, për mua nuk ishte një lëvizje shumë e mençur, pa dashur të fyje dhe të ofendoj kapacitetet politike dhe njerëzore të zotit Beleri, por them që për këtë shkak të trashëgimisë së tij, domethënë të asaj memorie negative që ai ka lënë domethënë tek një pjesë e popullatës në zonë dhe jashtë saj, do ishte më e mira që ai të mos ishte kandidat për zgjedhjet në Himar. Ndërkohë duhet të shtoj Erion që procesi ndaj zotit Beleri, me atë që kemi parë, ka disa pikpyetje në fakt që duhet të ishin zgjidhur, edhe pse tani ai është dënuar nga shkalla e parë me 2 vite burg dhe ndoshta nuk mundi komentoj mendimet e drejtësisë, duke u rikthyer pas në kohë, duke parë në mënyrën se si shkoi procesi, fakti që dëshmitarët kryesorë nuk u paraqitën, fakti që mungojnë filmime të drejtë për drejta që tregojnë mitën, pra dhënien e parave dhe marrjen e tyre, fakti që s'ka padur shenja gishtrinjsh tek kartë monedat, fakti që antenat celulare, pra qelizat e antenave celulare tregonin domethënë që dy personat që ishin shitur në thojza, që ishin bashkë, në fakt ishin mbi 1.5 km larg njëri tjetrit, apo fakti që ata tregoshin se ishin duke firmosur në Vlorë, ndërkohë që qelizat telefonike tregonin që ishin në Himar, kjo ngrihet forta dyshimi për mënyrën se si është zhvilluar ky hetim dhe për mënyrën domthonse si shkuam tek akuza dhe tek dënimi i zotit Beleri. Të presim ç'do thot apeli. E drejt, lëm pas Belerin, takimin e Shkodrës, ndonse edhe pyetja e radhës merr spunto nga sjellja që kryeministri apo qasja që zgjodhi të kishte përballë kryebashkiakëve të djathtë. Në mediumet politike po flitet sot e më shumë për një kompromis, për një ndryshim të marrëdhënieve të kryeministrit me rithemelimin të paktën, grupimin më të madh opozitar në vend, dhe që me gjast në seancën e datës 21 mars do kemi edhe uljen e përbashkët pa u dashur të dëgjohen bilbilat apo pankartat e protestuese, por gjithçka është ajo që ju thatë, nuk duhet të fshi memorien, duhet i kemi ca gjërat qarta. E nëse ndezim atë aparat të mendjes, duhet të pyes, mos ndoshta kryeministri, kreu i socialistëve, po e përdor majorancën? Në politik të gjitha palet përdorin palën tjetër, domethënë për interesat e tyre, domethënë. Kështu që nuk është çudi, as habi, dhe as kjo është një është akt politik, është normalitet politik të përdorësh tjetrin për qëllimet e tua. Sa për shembull, rasti kur disa deputet të grupit të PS-s votuan një kandidat për president propozuar nga PD-ja, domethënë. Edhe siç ishte në rastin mosgaboj të zotit Topi, edhe ja, ky ishte një rast mundon që u përdor një situatë saktuar politike që e majta bashkëpunim me djathën për të vendosur për të bërë një akt politik, siç është zgjedhja e presidentit të Republikës. Por kështu ka padur, domethënë, në këto 33 vite ka padur pafund, domethënë,
momentet të shfrytëzimit të palës tjetër për interesin tënd politik dhe për interesin ndoshta edhe për bashkët, pra është një lojë win-win. Pra ti fiton, unë fitoj. Sepse jeta politike ta sjell, domethënë që mund të ndodhësh në situata të tilla ku nuk mund të jesh vetëm ti fituesi. Ë? Kështu që në momentin kur ti vetë dijesohesh që nuk mund të jesh vetëm ti fituesi i një çështje të caktuar, atëherë do të detyrohesh të hysh në lojën win-win. Fiton ti, fiton edhe kundërshtari. Kështu që tani të kthehemi tek ajo që po ndodh në parlament. Ne kemi gati 5 muaj ose më tepër që parlamenti është në krizë. Çfarë do thotë në krizë? Ka humbur fare kuptimin e të qenë një parlament normal. Në një parlament i cili domethënë debaton ligje, projekt ligje, voton, shfaqen kritika, shfaqen akuza, shfaqen domethënë ide, vizione, shqetësime, probleme, domethënë ka debat i cili në fund ditës domethënë prodhon një të mirë publike. Neve kemi vetëm një kaos, domethënë kemi zhurmë, kemi protest, kemi dhe lije që votohen domethënë më 3, 4, 5, 6 minuta domethënë si asnjëherë më parë. Dhe qytetarët rrinë e vështrojnë, çfarë po ndodh? A ka të drejtë opozita në protestën e saj? Padyshim që e drejta e komisioneve hetimore është e drejtë kushtetuese, në thelb, Sado artifica ligjore që mund të gjesh, opozitës i takon të ketë komisione hetimore. Sepse është një mekanizëm parlamentar kontrollues i majorancës. Kështu që çfarë do artificash neve të mund të gjejmë tani në tavolinë, jo po duhet kështu, jo po të rregullojmë ligjin, jo po të shikojmë objektin, jo po të shikojmë çfarë mund ta dëmtoj drejtësinë apo si mund ta ruajmë ne drejtësinë, apo mos të mbivendosemi neve tek organet e drejtësisë. Këto janë artifica që në fund të ditës, domethënë nëse ne i përdorim për të bllokuar të drejtën kushtetuese, e kemi gabim. Kështu që ky është një shqetësim real i opozitës për ta mbajtur këtë mekanizëm kontrolli ndaj shumicës. Dhe kjo është e shëndetshme në fund të ditës. Pse? Për arsye sepse sa më shumë mekanizma kontrolli që të bien ndaj qeverisë, qeveria ka më shumë shanse dhe më shumë mundësi që të prirë drejt autoritarizmit, drejt arrogancës dhe drejt mos llogaridhënies. Kështu që opozita ka të drejtën e vet. A është kjo rruga e duhur për ta bërë këtë opozita jo? Deri diku po. Pse? Sepse kur ti shteron të gjitha llojet e dialogut, ankesave, edhe të dialogut, edhe të shqetësimit tënd, dhe kur tjetri nuk ta vë veshën, çfarë do bësh? Do bësh zhurmë. Çfarë bën fëmia kur nëna nuk i jep të pi? Qan. Qan, do bëndaj shumë sa që detyrohen do bëndaj tregjë vëmendjen e saj në mënyrë të, dhe jo vetëm saj, për gjithë familjes, në mënyrë që të plotësoj kërkesën. Çfarë bën opozita? Pra ka bërë një mosbindje civile në parlament në mënyrë që të tërheqë vëmendjen jo vetëm të majorancës në një pikë të caktuar dhe ja arriti, por edhe të ndërkombëtarëve. Dhe ne e dim, do të thënë, që underground, pra në prapasken, ka patur, le themi, një angazhim të ambasadorve, kryesor, perëndimor në Tiranë, të cilët, do të thënë, duan që t'japin fund kësaj situate, dhe duke, do të thënë, sjell palët pran një kompromisi. Pra të gjendet një hapësirë që kërkesat e opozitës të plotësohen dhe pastaj, do të thënë, parlamenti të rikthehet normalitetit. Mirë, po ka dy gjëra. Çfarë intereson Ramës me këtë situatë? Ramës i intereson së pari që majoranca, domethënë, të jetë pa shqetësuar në punën e saj. Është një e drejtë legjitime e qeverisë, domethënë, që të ketë sa më pak andralla në rrugtimin e vet. Çfarë i intereson nga pikpamja e reformës zgjedhore? Nga pikpamja e reformës zgjedhore intereson, domethënë, që në fund të ditës të mbeten ato ose të bëhen ato ndryshime të cilat nuk rrezikojnë, le të themi, hartën elektorale që ka PS-ja nga pikpamja e objektivit politik. Pra që do të fitojë, domethënë, zgjedhjet e ardhshme. Çfarë kërkon opozita? Opozita kërkon, domethënë, që ti ushtroj trysni përmes komisioneve parlamentare, sepse komisionet parlamentare, si në rastin e inceneratorëve, dëshmuan që në opinionin publik, para opinionit publik, nxorën disa të vërteta që ishin shqetësuese për qeverinë dhe për majorancën. Dhe përsa i përket reformës zgjedhore, është një pikë, le themi, jashtëzakonisht delikate, sepse kjo reformë do përcaktoj, domethënë, dhe fatin politik, domethënë, të opozitës nesër. Tani, kush duhet ta bashkëkryesoj komisionin? Do jetë Ali Beja apo do jetë zoti Bardhi? Do jetë Ali Beja apo zoti Bylykbashi? Kjo është një çështje, domethënë, që do të haj shumë energji politike për hir të vërtetës brenda kampit të opozitës, sepse ne e dimë, domethënë, që zyrtarisht është Basha që ka vulën, domethënë, dhe logon, por në krahun tjetër opozita, domethënë, numrat i ka opozit. Zoti Berisha, domethënë, dhe zoti Bardhi. Bashkimi që ndodhi në krahun e zotit Berisha tregon që ata kanë hedhur një tjetër hap drejt të qenit faktor politik në kuvend për t'u marrë në konsiderat nga zoti Rama. Në thelb, në fund të ditës, e priste zoti Rama këtë bashkim. Në fund të ditës, jo, është problemi, domethënë, është ajo, është situata që përmenda pak më përpara. Kur ti bëhesh faktor në politik, ti llogaritesh.
kur ti nuk je faktor politik, sa do i mirë ti jesh, nuk llogaritesh. Çfarë do thotë kjo? Pra, kush i ka sot votat? Votat që mund të bashkëpunojë me zotin Rama për të bërë ndryshime kushtetuese. Berisha, Berisha. Atëherë nuk bashkëpunon vërtet me Berishën, bashkëpunon me Nongratën si çdo zotë Rama, por ose me atë që nuk e njoh. Po, po, kështu është referuar në këtë studi. Që pra nuk është e rastit që neve kemi takim me zotin Çuçi me zotin Bardhi, për arsye sepse ky grup deputetësh tashmë i sendërtuar dhe i domethën është bërë më faktor politik nga pikpamja numerike politike në raport me grupin tjetër zotit Basha, i cili praktikisht sot ka më pak, shumë më pak dhe e dyta janë shumë më pak aktive rion domethën nga në jetën politike. Domethën sot që vlon situata zotit Basha në SBA për Ukrainën. Patjetër, a rrezikon asgjësin? Me ç'kuptim? Shkrirjen e grupimit Basha, sepse jemi përball zgjedhjeve gjithashtu edhe ne, nuk është vetëm bota. Kjo është një pyetje e vështirë për arsye sepse do duhet presim, domethënë janë shumë faktor dhe aktorë që do lëvizin gjatë këtyre muajve në vijim deri në zgjedhjet e ardhshme. PS-ja ka nisur fushatën tashmë, domethënë duhet jemi të qartë, domethënë me antarësimet e reja. Ka nisur fushatën nga gjitha drejtimet, domethënë ka bër dy asamble, ka ndruar domethënë trupën drejtuese dhe po vjen ta rinovoj të sajën, bën takime për të ndezur motor, domethënë pushtetit vendor në këtë frymë është edhe takimi i dieshëm në Shkodër. Ka nisur fushatën e madhe të antarësimeve, 20.000 antarësime, ka thënë zoti Klosi, presim deri në datën 15 mars. Dhe mbi të gjitha, si sekondra ai i thënë në një intervistë, neve synojmë të shkojmë për tej të majtës dhe të djathtës. Pra nuk duam që të marrim domethënë elektorat i cili buron nga e majta. Do një elektorat i cili domethënë është ke stresa gri, e cila në të gjitha sondazhet tregon që shumë e madhe në Shqipëri. Dhe është determinuese domethënë për rezultatin e zgjedhjeve të ardhshme. Është kjo shtres gri e cila mund të japi një hov, domethënë opozitës dhe mund ta sjellë atë konkurruese dhe po ashtu mund ta fundosi përfundimisht domethënë opozitën. Kështu që PS-ja është e qartë në objektivet e saj. Kërkon shumë angazhim, kërkon nga të gjitha strukturat, domethënë kërkon antarësime të reja, kërkon domethënë një dinamizëm që duhet shtrihet përtej domethënë kufive standard, domethënë të PS-s. Pra të kaloj tek përtej të majtës dhe djathtës. Ky është një faktor. Së dyti është pra faktori tërheqjes i pushtetit. Kjo është ideja, domethënë. Së që do të ndikojë ke djathta. Së dyti është SPAK-u. SPAK-u është një parti politike në thojza, domethënë është një aktor politik që edhe pse nuk është politik, domethënë do të vendosi thelpsisht çfarë do të ndodhi me politikën tonë në muajt në vijim. Arrestimet e pritshme, hetimet e mundshme që mund të dalin, domethënë, ose mund të ngrihen, akuzat që mundet domethënë të sendërtohen për figura të forta të shumicës ose të opozitës, do të sjellin padyshim efekte domethënë determinuese, domethënë në mënyrë se si do të organizohen më vonë këto kampe politike. Qoftë LSI-ja, pra ish LSI-ja, Partia e Lirisë e zotit Meta, qoftë grupimi i rithemelimit të zotit Berisha, qoftë partia e zotit Basha, apo dhe mëtej. Kjo dhe një tjetër faktor është, thash, vendimi i gjykatës i pritshëm për punën e vulës dhe të logos. Pra neve akoma nuk kemi një vendim përfundimtar të drejtësisë për logën dhe për vulën. Çka do thotë që në qoftë se shkohet në këtë formë, në këtë rrugtim, domethënë, të drejtën për të prezantuar në KQZ do ta ketë zoti Basha dhe jo zoti Berisha. Atëherë kjo do jetë një dilemë e cila duhet zgjidhur nga grupimi i rithemelimit. Çfarë do bëj? Do të krijojë një parti të re me emër të ri, me rithemelimin që e njohin tani. Po, me rithemelimin tashmë, domethënë, dhe që do krijojë një aleancë të gjerë opozitare me zotin Meta e mëtej për të mundur për të regjistruar në zgjedhje. Apo do kemi ndërkohë, në ndërkohë do kemi neve një vendim të gjykatave e cili ndoshta mund të jetë surprizë dhe mund t'ja kaloj logën dhe vulën Berishës që nuk besoj se do ketë shanse. Pra çfarë janë shumë faktorë që do luajnë gjatë kësaj kohe që ne t'japim përgjigje pyetjes që theti domethënë se çfarë do ndodhi me rithemelimin për zgjedhjet e ardhshme. Automatikisht i lëm takim vetes për një tjetër herë për të folur për atë që presim që pas 12 marsit, që është një tjetër takim i rithemelimit të paktën me gjykatën edhe zhvillimet e tjera.